Një jetë me klasikët ka rikthyer në sken baritonin e njohur Ylber Gjini. Së bashku me soprano Shpresa Beka, artisti ka dhuruar emocionet që përcjell muzika klasike e Mozartit dhe Verdit. Kjo shfaqje në hollin e koncerteve në Teatrin e Operas dhe Baletit ishte një ndërthurje e bukur mes klasike suhuaj dhe lirikave shqiptare të Çesk Zadez dhe Preng Jakovës. Baritoni Ylber Gjini është rikthyer në skenën e Teatrit të Operas dhe Baletit pas një mungese të gjatë. Pritet që të ngjitet sërish në muajin maj, së bashku me të madhen Inva Mula.